Leda dredas, bele velas, hie verba. Pus, rrpuqe, qosta vera. Në qytetin e Shkodrës startoi këtë të hënë konkursi fjalë artistike 2019, konkursi i përvitshëm organizohet si gjithnjë në qendrën kulturore të fëmijëve, ku pjesëmarrëse në këtë event janë të gjitha shkollat nënvjeçare të bashkisë së Shkodrës. Pas fazës e parë të zhvilluar në shkolla tashmë, ky konkurs ka hyrë në fazën e dytë të tij. Do të ndërroja më shumë, do të ecja përpara, kur të tjerë do të ndaleshin, do të rrija zgjuar. Kur të tjerë do të flinin, do të dëgjoja, kur të tjerë flasin, dhe sa do të shijoja një kulore të mirë me çokoladë. Miri Gjurgjej, specialist pranë qendrës kulturore të fëmijëve, tregon se në këtë aktivitet këtë vit janë ftuar të marrin pjesë të gjitha shkollat nënvjeçare pa përjashtim. Ai tregon se talentet e reja janë burimi pashtershëm për qytetin e Shkodrës. Faza parë në zhvillim shkolla, pra mësuesat, drejtorët me anë formave të ndryshme, konkurse, testime, kanë zjarr fëmijët që do të vinë më përfaqësuesna. Sot ka filluar faza dytë. Zgjat këtë javë edhe dy ditë nga java tjetër, pra deri me datën 12. Do të marrin pjesë gjitha shkollat e qytetit të Shkodrës, kanë konfirmuar pjesëmarrjen, si çdo vit, bile kanë do vinë nga fshati. Kena konfirmim edhe prej tyre. I presim, dy ditë kena lanë për ta, pra sy se normalisht na jena detyruar të shtijë edhe biletë detyruar, po gëzum që marrin pjesë edhe ata. Ju e pat tash njëri i goxha e specializume, pra janë profesorat shkollës mesme, janë dy aktorë të teatrit me gjeni, kena dy specialistë të humorit. Dhe e mirë aty na se këto marrin pjesë për dy sa të herë. Familiarizu me fëmijët dhe familiarizu me interpretimet e tyre, se nuk është asë thjesht njështë interpreton një aktor i teatrit, njështë interpreton një fëmijë. Por shikohet se prurje ka, shikohet mësuesat pavarësisht nga shtrëngimet e ndryshme që kanë probleme të kohë fund me programet e tyre, punojnë për këtë degë. Dhe na bin vazhdimisht prurje, që si ne do të shihni kur bëhet nata finale, është krejt fantastike. Interpretuesit do të vlerësohen nga një juri e përbërë nga aktor, shkrimtar dhe mësues, figura të njohura të qytetit. Faza finale e konkursit Fjalë Artistike 2019 do të zhvillohet në javën e festave të nëntorit.